Që është 1 prill, flasim për gënjeshtra, e sigurisht që edhe sot mund të rrinim pa folur për gënjeshtrën. Megjithatë, personazhet e mi sot nuk kanë lidhje fare me gënjeshtrën, ose kanë, këtë ne do ta zbulojmë përgjatë rrugës, pasi ka shumë batuta, shumë shprehje, një ndër ato më të famshmet në gjuhën tonë shqipe, por edhe në botë është gënjeshtra e kakëm të shkurtra. Të paktën kështu e kemi quajtur, por do të thellohemi në diskutimin në këto 40 minuta të ardhshme me tre të ftuarit. Mi kam nderin dhe kënaqësinë që të kem në studio zotin Ilir Dashi, përshëndetje, mirë se vjen. Faleminderit. Është kënaqësi që jeni këtu për të folur për gënjeshtrën edhe për elementet e saj në realitetin shqiptar. Kënaqësi që jeni këtu. Zonja Lajla Përnaska rikthehet në këtë transmetim. Faleminderit që jeni zonjë sot. Faleminderit juve për ftesën. Kënaqësi dhe një mik shumë i shtrenjtë i imi, por edhe i juaj Red Makashi, i cili është prezantuar edhe nëpërmjet këngës së tim pak më parë. Red, mirë se vjen. Mëngjes. Mirë se vjen edhe në këtë mëngjes, ndoshta është pak herët për të thënë, keni gënjur apo jeni gënjur sot zot Ilir? Jo, ftesa juaj për emision na bëri që të na shonte mendja, të bëjmë një rreng, po nuk e bëm edhe erdhëm. Akoma jo. Është kjo një lloj rutine që ne e kemi patur apo me moshën ndryshon edhe gjë zonja Lajla? Po ndoshta ndryshojnë. Ka ngel si pun huqi kjo dita e 1 prillit më shumë. E përjetojnë besojnë shumë më këndshëm fëmijët dhe trinj, sepse rëndon i pregatisin rrengje njëri tjetrit, është një ditë domethënë ndryshe, një ditë më shumë gallate, që të jetë kënaqësi, po më tepër në mjediset shoqërore. Mendoj se sa brenda shtëpive, brenda familjes, mendoj që jashtë mureve kjo përjetohet ndryshe dhe është tamam ajo ditë që e quajmë një ditë që mund të bëjmë diçka ndryshe. Mund të bëjmë diçka ndryshe, Red, e ke bërë këtë më parë ose tani? Më parë. E bën, a? Ne kemi që pushim gjithë në dvejim. Gjë e parë që ishte ka qenë gocë të rëshëm klasës se gocë kanë shamia. Gocë të rëshëm. Ka qenë plastike. Bravo. Bravo. Kjo ka qenë tipike. Dhe nuk është studi se unë me Lajlën i njihemi prej shumë vitesh edhe kur ishte gjimnaziste Lajla edhe ishte spikace. Brezi fort, ne brezi fort, nuk diskutoj. Ishte edhe si brez, po edhe aq më tepër Lajla. Ditë i kimi thënë gozët e rasha mirë. Pa mirë, në të rast ka qenë kompliment, edhe pse gënjeshtër ka qenë kompliment, sepse besoj gatmoheshin gocat që kishin një lloj statura. Po pra, edhe gjithë knajsia ishte që ajo nuk e dinte që ishte një prill, edhe gjithë knajsia ishte që ajo vërtet shifte në tokë. Kjo ishte gjëja. Gjithë çunat i rreshtoheshin aty rrotull shkollës. Po dhe çunë me çunë ka qenë të sipërfaqe dyqani. Dhe si vetë patollon atë. Shumë interesante edhe batuta. Megjithatë, si ka ndryshuar sot zonja Lajla marrëdhënia e shqiptarëve me gënjeshtrën? Jemi lidhur çik më shumë, ka edhe batuta të papara që ne në Shqipëri e ndërtojmë jetën tonë në bazë të një gënjeshtre, edhe nuk është nevoja të gënjejmë në 1 prill. Në shumë aspekte kjo që i thoni ju është e vërtet, fatkeqësisht është e vërtet. Identifikohet shumë më tepër ose gjithnjëherë më tepër gënjeshtra me politikanët, me klasën politike që për shumë arsye dhe njerëzit duke ndjekur nga afër politikën, duke besuar shumë nga politika, duke pritur shumë, duke patur një nivel shumë të lartë pritshmërie nga politika, e kanë merak dhe ne shqiptarët përgjithësi, domethënë, ne kemi këtë lloj ndoshta edhe pasioni në një farë mënyre për ta ndjekur nga afër politikën, por dhe zhgënjimet gjithmonë më shumë kanë qenë forta. Dhe pikërisht kur ka zhgënjim, kur ka mungesë serioziteti, mungesë respektimi të asaj që premtohet në rast parë, atëherë humbet dhe besimi edhe njerëzit pastaj me shumë të drejtë fillojnë e etiketojnë qoftë në përgjithësi, por unë nuk do të isha për ta bërë këtë ndarje, sepse nuk mund t'i gjykosh gjërat on blok, por të paktën për individ të caktuar ka plot raste që gënjeshtra tashmë është e vërtetuar në rolin e tyre që ju kanë marrë vetë përsipër për të qenë përfaqësues të komunitetit ose për të qenë politikan. Kështu që ky mjedis mendoj se nuk ndihmon në tërësi edhe në mentalitetin shoqëror, por përkundrazi ndikon negativisht dhe ushqen negativisht këtë mentalitet që edhe pse shoqëror Zotit në shumë nga rrethet tona
sociale dhe miqësore nuk ekziston një gjë e tillë ose është në miniatur, por në një shoqëri e parë në një këndvështrim më të gjerë, në gjykimin tim ka tendenca edhe të prezantuarit një realiteti jo ashtu siç është. Mm-hmm. Ka shumë mm-hmm. falsitet që shikoj unë në shumë aspekte. Madje ke brezirin, vjen keq që shoh një falsitet që nga mënyra e paraqitjes në lukun e tyre mm-hmm. ka hyrë një lloj manie këtu për të gjymuar këtyre firmave të luksit, firmatove që janë gjitha falso. Edhe ka një falsitet në shumë aspekte jeta jonë sot, gjë që nuk e shoh as pak të shëndetshme edhe për mënyrën tonë të jetesës, edhe për hapat që ne hedhim drejt artës tonë. Janë shumë gjëra për të parë. Për shtaj, zotë Ilir, ne pëlqejmë të gënjehemi, qoftë në rastin e politikës, sepse nëse gënjehemi njëherë, atëherë nuk e bëjmë për herë të dytë, por ne në çdo fushatë elektorale sidomos, kemi qejf të gënjehemi, na pëlqejnë kjo gënjeshtra. Faktikisht, unë sot kam ardhur këtu të mendoja të pyetesha lidhur me ditën e 1 prillit. Mm-hmm. Dhe megjithatë, më bët pyetjen lidhur me këtë pak a shumë ka lidhje me pranuarit të keqes më të vogël, niveli mm-hmm. i zhvillimit dhe i dinamikave politike, ekonomike, sociale, kulturale, në përgjithësi i gjithë zhvillimi historik në Shqipëri, gjithë nivellet në aspektet të ndryshme, në fushat të ndryshme, i përgjigje një adetit dhe ndikojnë të njërë tjera. Ashtu dhe në politik, njerëzit gjithmonë kërkojnë më shumë, populata është gjithmonë në rolin e kontestuesit, për të kërkuar më shumë e qeveri, dhe natyrisht një pjesë e realizimeve nuk vërtetohen dhe këto janë pastaj dali në formën e mos mbajtjes fjalës e tjetë dhe krijohet një pakënaqësi edhe është normale në gjithë botën, kështu ka qenë cikli i zhvillimit politikës, krijohet një pakënaqësi dhe fillohet edhe merren kapitale politike dhe kredite më shumë nga ana tjetër dhe kështu me radhë besohet më shumë këtej, pastaj kalohet andej. Por, faktikisht, jemi në një prill dhe unë nuk do kisha qef që... Do t'a zbusim tani komplet. Sot t'a trajtoshim gënjeshtrën në këtë aspekt. Do t'a eqim politikën absolutisht, nuk nga lë politika. Në asë një moment të red, kur gënjejmë më shumë ne? Kur gënjejmë? Po, kur gënjejmë? Në qëfar situatë? Po, për të dalë në situatë është gënjejmë. Për të dalë në situatë është gënjejmë. Prandaj edhe këtu ndahen ato gënjeshtrat e bardha apo ato gënjeshtrat e tjera. Kështu që shqiptarët janë më të predispozuar që edhe kur nuk janë në një situatë cikleti edhe për të dalë nga situata të gënjejnë, për të dalë pikërisht tek ajo që tha zonja Lajla për të patur një kështu lloj petku jo të vërtetë të jetës së tyre, ke vënë re sot paktën te brezi i ri sot që jeton për sytë të tjerëve, edhe kjo një gënjeshtër e madhe. Sigurisht kjo është mos e vërtetë, domethënë, gjithçka diçka luhet në këtë fjalë, domethënë. Ëh. Është mm-hmm. përgjithshme, vërtet. Për të thënë që nga mallrat që janë gënjeshtë, që gjithë pa gënjeshtë. Aty është shef i madh, janë gjithë gënjeshtë. Po, firma të mëdha. Po. Ja, është sa lirë. Edhe në Shqipëri janë kthyer edhe në një lloj elementi edhe në tendencë, ne mund ta marrim këtë firmën, por nuk e themi që është një kopim, edhe më pëlqen të kem formën dhe dizajnin, por e themi ai ka blerë shumë shtrenjtë edhe vetëm ne nuk dimë edhe ta dallojmë, ëh, nuk e kemi këtë lloj kulture. Megjithatë, kur lejohet gënjeshtra, si e mendoni? Kur ne na lejohet të gënjejmë? Ta themi edhe një lloj gënjeshtre. Secili kjo varet me natyrën, besoj edhe të individit dhe me karakterin. Askush nuk mund t'i ketë shpëtuar dhe nuk mund t'i shpëtoj një momenti që nuk thotë vërtetën ose mundohet t'a kaloj momenti. Uh-huh. Është vajtë rëndom në gjithë të periud, që a që vëtej për që Tirana është mbytur nga makinat, kur ne kur vonohemi një qikë, themi që se trafik. Nuk besoj se ka njëri që se ka përshdojnë. Është kërë në Batus, e? Nuk besoj se t'ket njëri që mos e ketë përdor këto loj arsye për një moment të aktuar uh-huh. ose për një tjetër, por që çfarëdo qëndrimi që të mbaj secili nga ne, ajo që është e rëndësishme për mua amparim është që çfarëdo që të bësh kur mos kesh asnjë shans të sonosh të tjerët. Mm-hmm. Do më mm-hmm. thënë, për sa kohë ti nuk prek me sjelljet, me veprimet e tua të drejtën e tjetrit ose identitetin e tjetrit,
okej, okay, rrutullohu brënda vetes është puna jote, por kurse si, kur kalon kucak dhe kur përdoren gënjeshtrat, pastaj më tutje mashtrimet, se ke njërës janë të smurë, janë që një profile psikopatologjike që përdorin rëndom gënjeshtrën, që përdorin rëndom mashtrimet. Deri sa arrin t'i besojnë dhe vetë. Absolutisht po, dhe kjo është vërtet shumë e rrezikshme, sepse ke edhe në përkëmbë, ke rrotull të në për Tiranë karaktere ose profile të tilla që e përdorin për përfitime, përdorin non-stop trillet, mashtrimin, sajesën, madje kanë kthyer në profesion këtë gjë, dikush edhe duke përdorur në lloj shu identiteti ose religjioz, ose me këto tip falxhore se çfarë mund të ketë, që kemi dëgjuar raste nga më të ndryshme të vërdall, që janë jashtëzakonisht të rrezikshme dhe që duhet patjetër të identifikohen, duhet denoncohen dhe duhet stopohen. Kjo është një tjetër histori pas saj. Aspekt edhe një histori. Se që të smurve që gjenin, kam pasi shokun, atëre kur s'kemi pasë në makinat. Fisë që, o, do nga anë, nga trotuarët tjetër, o, do nga... Asë e ka arë, në ka arë një tastier, në mirë. Në mirë të lamë orarë, gjitha në esëm. O, i zbinë të asier, vinde shpesh kitarë, të ditë. Kotë gjinë në kotë, nga anë, anë, si se si ishe këshu si pasionej. Par bidhje, po. Dëshira për të dërë në sy. Dhe të vazhdojnë akoma këshu shdi një, dhe ty të ka bëjmë, po, dhe mu. Më të në kotë i lemëroj njëtë, më karë kjo vegin, më të duke i bëjë, po. Janë karakteropat, janë të njohër si rastë të si. Kjo personi, dhe së është i njohër, dhe s'ka në rëndësi. S'ka në rëndësi emri, zotë Ilir, si e patur ju mardhënjet me këto individ? Kërë në njerë pre? Jo, do më nuk kam pre, kemi rënd, dhe është, do t'ishte e te për të thojë që s'ka person që s'ka rëmë përre, dhe më thonë përre, po për dërsa imi të nocioni gënjeshtërës, me që pyete ku mund të lejohet, është i qikë triki kjo pytja jote dhe më pëlqenë, naturishtë si qërë njerëzore dhe po marrë dy raste hipotetike, për shumë gënjesh për në favor të interesave të kombit, në një moment diplomatikë të tjerë tjerë. Ose të gënjesh për eliminimin dhe shmangin i konflikti social që ofë dhe në familje. Për momentin nuk e thua të vërtet, për pasaj e thua. E shpre. E shpre. Por, unë kam në këtë termin gënjeshtë që ne kemi filluar, kemi disa minuta, kam një mendim që nuk kemi në shinën, në shtegun e dur të bisedës, sepse faktikisht një prilli nuk është dita e gënjeshtërve, një prilli është dita e rengjeve. Dhe më thëmë kur njerëzit me shaka sajojnë lojra, rengje, jo të vërteta dhe pastaj ja të regojnë. Madje, si pas përvojnës në dhëmëtare, ato thuën dhe të nesme, në media ose... Kjo që nga koma më kjesht të gjenjesht, që jetosh me ankthin e një rengu... Êshtë rengë, është rengë. Se ne shqiptarë kemi imaginatë shumë të shfrenuar dhe rengun ku nuk mund të atësojmë. Atere, kuptimi vërtet është rrengë, dhe unë po mendoja sot në njësë, kur mora pesën tuaj, që edhe fjalla rrengë, në pavarësi se tingëllon dialektale, du të ketë bazën rrënjën tek fjalla rrengë. Është fjallë shumë e bukur, shqipë, në kuptimin e të treguarit të fenomenit. Rrengë nuk është gënjeshtër e një fillt apo mashtrim, por është një loj edhe një situatë për shaka për t'ja kryuar pa të keqë dhe pa dëmtuar tjetër. Dhe, duke parë dhe fjallori në anglisht, ishte vërtet rengë dhe kjo paska lindur në shekullin si ditë, në shekullin 19, dhe më e përhapur është në Evropë, në Kanada, në Amerikën Veriore, në Australi. Dhe, që nga vërtet një nuk në ka rënë në rasti, po kur mëftuat me thënë drejtë në thash, ore prit, a është kjo ditë ndërkombëtare, po jo. Nuk është ditë ndërkombëtare, nuk e kuptimin e National Holiday, do më thënë nuk është fest, por është ditë që, fatë njësi si shpërmënda dhe gjithë rajonet, Amerikë, Evropë, Australi, dhe në Australi, gjitha edhe në Brazil, edhe Brazili e paska, shumë, është një ditë ku mund t'i sajosh diçka miqve, pa e dëmtuar, pa pasoja, pa e ofenduar dhe pa e denigruar. Edhe pastaj, a i kujton se kjo është e vërtet dhe ti a thua më vonë, përse shumë. Dhe, kjo është momenti parë. Bili momenti parë ishte
që të kuptojmë ku jemi, jemi në ditën e gënjeshtrave të mirëfillt apo të rrengjeve. Unë them mbetet për të sqaruar sepse ne e njohim në termin e gënjeshtrave. Po, jo. Publiku dhe masa në gënjeshtra ka tindëllim shumë të keq, në kuptim. Po unë ngul këmbë që jemi tek rrengjet. Përderisa edhe referenca me botën ishte kjo. Kjo ishte momenti i dytë. Momenti i tretë është tradita që kemi pas ne për 1 prilli. Dhe s'kemi qenë mbrapa botës, e kemi pas, përderisa neve jemi pak të moshuar në kuptimin që dhe që të vegjël mbajmë mend, dhe mbajmë mend pikërisht që këto lloj rrengjesh në 1 prill ose gënjeshtra që i thoshim ne se hyri keq në fjalor, bëheshin më shumë në kuptimin e vërtet të ditës së 1 prillit të rrengjeve. Do të thonë, se ajo një gjë e çonim teatrin për një diçka, po ishte 1 prill edhe ai mundoi. Po jo se ne e vrisnim apo i dëndonim, e dëndonim. Kurse momenti fundit i katërt është që kam përshtypjen që është deformuar këtë ditë edhe me të drejtë, siç po thoni ju nga fillimi i emisionit. Themi që dita e gënjeshtrave, nuk është dita e gënjeshtrave, por gradualisht duke e rrejt, është më bukur kjo, është më... Dita rrenave. Dita rrenave ka qenë, nuk ka qenë dita e gënjeshtrave, dhe është më kuptim plote kjo fjalë, dita e rrenave, se sa dita e gënjeshtrave, dhe ne du t'i ruemi këti deformimi që është bërë se është gjuna, do më thërë, le ta ruim traditën si që ka qenë. Edhe kemi qenë, po, edhe është më e bukur, është më e bukur. Ne impenjohemi për ta krijuar një rena, sepse po pra, impenjohemi se do bësh një loj, do bësh një kështu, do ta bësh një ta vrasësh mendin. Dhe fundit fare, momenti fundit është që bëni mirë që në këtë ju si televizion dhe si emision, që na keni ftuar për një temë të tillë, sepse në fund fundit na mbyti stresi, problematika, hallet e problemet. Ka nevojë njeriu edhe për këtë. Dhe ne mundohemi në këtë lloj forme, ndoshta për të kaluar edhe një histori personale të rrenave. Red të ka ndodhur, jeton në një bot arti, pretendohet që bota arti ka shumë rrena edhe shumë gënjeshtra, po e përdorë në të lloj termi. Si e sheh, ti ke kaq vite eksperiencë dhe je një ndër më 10 vjet në eksperiencën e muzikës. Është kaq e rrenshme ose e gënjeshtër bota arti? Po ka pas, jo, ka, sigur, plot. Plot. Në çdo lloj aspekti, ka pas dhe raste ku më ka marrë telefon dhe këtë kur në qarë do bishë koncert, kur ndërkohë si shofare kishë nëzirë reklamë dhe koncert në venë tjera, për shumë. Ka pas raste për shumë dhe që dhe unë kanë gënyër në kuptimin e sajtë që kemi pas plan të bëjmë një videoklip ose i koncert dhe asë njës është bërë. Një koncert me qunat ose... Ti më kemi thënë në fund të vitit kemi për të bërë një koncert ma dhe në asë është bërë. U bërë ka gjithë dhe... Nuk e ke bërë. Së shfaj i shionë një gjithë si, për. Gjithë ndoshta, kjo kurtuat vazhdimisht, si puna e sajtë, ujku, ujku që dhe i për bariu, pëstaj, kur të bëjë koncert me të mellë, e mëse të bëjë të bëjë koncert. Këtë gjithë ka gënjuar. Do të thoshe dikush, ore, lëre një prilli se e kam bërtevë. Në këtë lojë farë, mi gjithë atë kryin për njimi për renëre, të ka ndodhur, ndodhë në grupin të miqve, që një x personi apo individi të punoni një renë të mirë organizuar? Ka ndodhur në njërë? Ka ndodhur në të organizuar me mend të kollë pilës, jo kështu, kanë qenë të sakta. Të sakta edhe precize. Jo për ditën e sotme. Kanë qenë në përgjithësi. Po, po shumë më gjerë të ka. Edhe të në një farë mënyrë deli dhe vërtet. Jo, në artë ka shumë, sidomos në artë. Në është të mbushë plot me zdo të cepë. Dhe më pas ne i shojmë që për të ardhur keq, dalim edhe ne e lançojmë këtë rrenën si një të vërtet shumë të madhe. Ky është pastaj një tjetër problem i cili shkakton debate dhe më pas kur del konflikti i hapur edhe rrena, mund ta themi që rrena i ka këmbë të shkurtra apo ai sa gënjeshtra? Po. Po besoj, ja. Gjithmonë ka. Po dhe ju janë forcuar një këmbë, po mua ti pinokut që zgjallë të munda. Fikse, dhe unë këtë po mendoja. Dhe është historia e cila të paktën, kjo ka qenë historia tradicionale që gjithmonë fëmijëve është mësuar. Edhe neve ne jemi rritur me këtë historinë e Pinokut edhe të një realiteti ndryshe. I bën mirë kjo zonja Lajla që të rritëm në një farë mënyrë edhe kjo një lojë gënjeshtë dhe rrejnë është? Për të bërë më të mirë në shtëpi, në shkollë, për të mësuar e tjera e tjera. Pa tjetër, është në vetë vete gënjeshtër, por që ndoshta për një grupë moshë taktuar, për vetë botën e fëmijës, e jetë një efekt, unë e kujtoj dhe ke vetëja ime, dhe pastajnë edhe brënda shoqërisë që kur ishin fëmi, edhe kur qëllonim që bënim a i gënjeshtër, hunda nuk rriteshe ma dhe kjo kuptoheshe pastaj se ku kështë qënë. Gjithë qëllimi
edhe një thënie të tillë, por që pa diskutim metodat dhe mënyrat për ta edukuar fëmin kanë shumë rëndësi. Edhe kur mund të aplikohet në një formë edhe kësaj natyre, ajo ka efektin e vetë për një kohë të caktuar. Dhe e rëndësishme është që individi të formohet një karakter sa më të fortë, sa më të qëndrueshëm, një karakter që i përgjigjet realitetit dhe mos jetë në asnjë aspekt i gënjeshtër, sepse nuk do t'i shërbejë në ethurinë e tij në jetë dhe nuk do të çojë gjatë pikërisht ajo bota e gënjeshtër. Është interesant ky fakt se si kjo ditë, pra, një ditë ndryshe, një prilli, dita e rengjeve, dita renave që e shpjegoi shumë bukur Iliri, ka ardhur në Shqipëri në kushtet e sistemit monist. Sepse duke qenë një vend i mbyllur dhe duke pasur shumë të kontrolluar dhe formatuar gjithçka, censuruar shumë. Edhe të censuruar dhe festat që ishin dhe mënyrën e jetesës me shumë aspekte, nuk kam në një informacion të saktë se si mund këtë qënë dhe koha kur ka hyrë si tradit, por ka qënë në dita, si që thamë, dita e renave, ku ne me njëri tjetër më shumë si fëmi, si të rinj, i sajonin lojra njëri tjetëri, i sajonin të rengje. E thëmë popullor që bërnë galat njëri. Bërnë galat, tamam bërnë galat, por jashtë shpije, brënda shpijës, raste shumë kufizuara brenda familjes, më shumë kjo përjetohet me shoqërinë dhe aplikohet me sukses me shoqërinë. Dhe ka një lloj triumfi për Përnaskun më të denjë, ai i cili bën historinë. Më fal, unë ilustrimin ta bëja në dy plane. Në të kaluarën. Nga që ishte kuptimi shumë i sakt i kësaj dite, ne episode ka që intimë nuk së mbaj mëndë, por mbaj mëndë një tip rengu që i bërë njëri tjetit, për shumë kur ishe për të shku të në shkollë, ose ata që këshin shpit madhe nga lagja në lagjën shpi, ikset po të kërko filani, kupton? Dhe ishte shumë normale, shumë tipike që bëdhën të luni me njëri tjetin që shko se të kërë, shko dhe i me kërku, a i si ishe në shpi pare, ore pa i si, ishte ditën, është një prilli më rrë, po i referohem ti loj ilustrimi si që ishte më përpare. Ishte, do më thonë, shaka, e shanti në qi, pëse më mundove, pëse bërë. Po prapës të mojë që. Por, duke qënë të kjo epokë, ku ishim neve, të regonë që në krasime sot, ne ishim më të ngeshëm, më të qetë, shpirtërisht, për të nashku mëndja, o, një prilli, për të një rrejtë. Arrojmë një prilli të shqia, arrojmë pare. Vim e para, si a kemi ngen këtyre gjërave, dhe i ka këtë. E dyta fenomen tipik sot, nga i deformimi që thash pak më parë, si ditë ere ka shku, a që thella i keqë kuptimi, deformimi sa që e qynë e jërë dhe tërës, dhe më ka qëlluar disa herë, në mardhënje biznesi, kam baru kontrata me 31 mars, dhe hajde të arinovën, jo me një prion, të bëj me dy, dhe nga njërës të nivellit, me nivel shumë mafë. E vërtet. Do më thënë, amon, mos të bëjmë se, do më thënë, nga një ditë rengjesh, lojra, shakash, galate, është këthyrë në një ditë edhe një këshu, si i thimë një besytni, është besytni, para gjykim, që mos është ditë tërës, është ditë gënjeshtër. Që duhet të kemi të një të pastrojnë që nga... E vërtet. Por ka edhe një tjetër aspekt, që sot, mua më ka ndodhur edhe personalisht të punoj një reng në ambjentet ku punoj, të ketë hatër mbetje shumë të mda, deri në mos konflikte që përfshin edhe njerës të tjere, dhe të ka ndodhur, personalisht mua më ka ndodhur. Sot? Jo, sot, ka ndodhur para shumë vitesh ku më punoja në Ora News, në Stimotin e Channel One, dhe bëj një rjetë telefonatash me kolegët e mi duke i ofruar një vënd pune me lek shumë të mëdha, jashtë Shqipërisë, e tjera e tjera, dhe të gjithë u gënyuen. Sajon një rëndë. Të gjithë u gënyuen. Diku shkone dhe në një farë mënyre spionon ke drejtori dhe pronari, dhe ata bëjmë pjesë e rengu tim duke thënë mos i lejmë romë, mos i thua e skuj që kjo është një gënjeshtë të gjithë mbledhësh të gjithë në një vënd dhe pronari do t'jem muna i që do t'ja ofroj punën dhe t'jem. Por, ama pati nga mishte mi më të mirë që unë mendoja, të cilët para pakosh janë pajtuar. Kjo është normale dhe t'jesh i qetë, që ti ke bërë rengun e durë, nuk ka asë problem, e bënë gjithë bota atë. Kjo ndodhë. U atash më fasë e pati një këshu e zaltim dhe i në familje. Gabim, gabim. Kurse gabim është ajo që nga jo degradimi fare i dizgë, të themi larkë qoftë, ka vdek filani, e kupton? Këto janë pastaj. Këto janë banalitete, kupton? Ato nuk të jonë. Ato logjitë.
Dhe meqense dolëm këtu edhe pak minuta nga mbëlur ka fluturuar koha, nëse do të flasim për gënjeshtra apo për rrengje të cilat nuk lejohet që ne të bëjmë rreth, cilat do të ishin? Që nuk lejohen. Që nuk lejohen. Jo, kjo është që thotë. Sepse dëmbin po, kjo është vetëm një për shembull, marrëdhënien në çifta do të lejohesh të punon në një rreth. Në rreth në çift, normal. Edhe mund të ndahesh. Jo, jo. Ti. Kjo rreth edhe. Jo, mund pranoj për shembull, unë sot do të në shkruaj divorcin. Kot. Pastaj puth aty dhe mbaron muhabet. Ne shkruam me një pupje. S'ka, jo, kjo punë kësaj djegës më shoqëçi ajo. Ja, Rena duhet të jetë lezetshme vllaze. Ajo është për gallat më shumë, duhet të jetë për humor. Duhet të shkaktojë efekt. E morën si shembull të rëndë. Pozitiv. Kurse aty ku më lejoi unë do thoshe tamam ky karakteri që i jep shpresë dikujt, se edhe ky është kuptimi i vërtetë fakt. I jep shpresë për diçka siç e keni bërë dhe ju. I jep shpresë dhe pastaj ai mprifet edhe ti del asgjë. Po është atë, ju si thon. Përfundon me një përqafim, me një çamë fund fund shoqërore dhe normal. Por duhet të kesh edhe aftësi besoj, ja, për ta bërë një rreth. Nuk mund ta bëj kushdo. Thjesht e pret. Lajla si ti. Për shembull, ka njerëz, jo ka njerëz që vërtet nuk e njehin dhe ata janë besueshëm atë moment. Aha. Po një që e njeh vazhdimisht, ai që shiti sa hapin për shemb. Ai që po, ka. Vini sonin ti, ti ose ti jam të pjesën e saj. Ta dëgoj. Do të tregosh ti. Jo, jo, nuk e di. Mos e ke marrë për tani për aktor. Po jo. Jo, tregoj. Ishte një që po u arrestua, atëherë në kohën e monizmit edhe mori lek, tha rrinte aty, dhe më thënë i lindur për ta bërë të gënjeshtën të vërtet. Edhe zbriti një nga malësit e Tiranës, e këshu këshu, dhe e shifte këtë, e doktor sa adhin, po sa bënë, e këshu këshu. Kujtëm si që mori një shumë atere që në atë kohë konsideroj e madhe dhe më kështë bërë shumë ashtërimet të tila. Kështë marrë lek edhe a i shkonte me marrë ndorëzim sa hapin e budalliqe tila, shit gomarin, shit të... Po, ata që është mashtrus. Po kanë të tilë. Këto profile mashtruzit të janë karakterotarë dhe njifen. Por sigurisht që është që nga tereni familjar që kjo kultivohet dhe ushtjetë, se kjo fse individi, fëmija rritet në i teren ku gënjeshtra është rëndom, mashtrimi është rëndom, ku ka prindin të tilë, dhe që i është bërë një gjë e zakonshme që gjë, nga ky individ pritet që edhe kur të jetë në statusin e triturit, ta aplikojt njëtën kultur, njëtën fatkecisht norm për lojnë e ti. Por që jo kushdo mund gënjej, është shumë e qartë për gjithë ne që ka njerëz që edhe sado që të përpiqen kushdo nga ne të gënjej, lezohesh që në fytyrë. Ka të shkruar në ballë pa njerëz që ai po gënjej. Shifesh që në sy, lezohesh që në fytyrë që nuk je për këtë punë dhe nuk funksionon mashtrimi ose gënjeshtra. Ka individ të tjerë, por që kjo për mua është shumë më tepër e kultivuar se sa e lindur. Gjatë gjithë e thurisë dhe edukimit të njerëzit, kjo është një lloj, ky është një lloj vesi shumë negativ që kultivohet që nga familja. Ndoshta edhe nga presioni. Gjithsesi, edhe nga presioni i shoqërisë, po edhe presioni i familjes. I familjes patjetër, themeli është familja. Aty fillon kam ide. Aty fillon. Po të shikosh rast pas rasti, këdo që të marrësh, nuk mund ta gjesh të shkëputur nga ky terren, nga ky themel. Dhe ka plot raste të tilla që bëhen të rrezikshëm për shoqërinë dhe në këto raste duhet patjetër pastaj të merret edhe të kuptohet se një problem shteti, ligji, madje ka në shumë vende të Evropës ka ligje për mashtrues, sa mashtruesit që mashtrojnë edhe në raport me marrëdhënien e tyre drejt për drejt me njerëzit që kanë rreth vetes, për të marrë, për të përfituar, për të vjedhur në shumë raste, por ka dhe format tjera mashtrimit, mashtrojnë raport me figurat njohura publike, autoritete, shtetërore, politike, duke kamufluar opinionin si kur i kanë bashkëpunëtorë, si kur i kanë njerëz të afërt të tyre, duke mashtruar në emër të tjetër kujt që i gjenë rëndomë edhe këtu në mes Tiranës. Si femra dhe meshkuj, madje në eksperiencën time ka femrat këtij lloji, se kam pas rastin edhe një lloj të tillë që janë domethën vërtet shumë banale, shumë primitive. Ky tip që thot Lajla, domethën pak shkuar në ekstremin që të tipit mashtrues, se mashtrimi ka atë marifetin e vetë dhe është ajo smundje e madhe karakteropat. Po ka fatkesisht, konstatojmë dhe sot, edhe që tha Lajla, po i referohem shumë asaj që ka edhe të brezit të ri që ne i themi që e ka vështirë të thotë vërtetën. Domethën më kollaj ka thot gënjeshtër në çdo situatë. Dhe ashtu siç tha Lajla, kjo vjen nga një presion
nga një si e ke rritur, si e ke edukuar, edukat familjarë, edhe një qik presion që duke ja bërë fëmis që kjo është keq, kjo është keq, kjo është keq, është detyruar të thotë që dhe vërtetë. Por unë, po, unë ndikimin do ta shtria edhe më gjërë, se familja edhe në sistemi shoqëror. Unë kam pas rast të njohë edhe disa vëndet të tjera, dhe kur kam bërë dallimin në disa tyre, komësive, bashkëve, edhe e kam krasuar me këtu, kam vërë që ka kombe që rrethanat dhe zhvillimi i përgjithshëm social ekonomik nuk domethënë ja bëjnë të panevojshëm gënjeshtrën. Domethënë ndikon shumë atmosfera, gjithë mjedisi shoqëror që nuk ka nevojë. Një skandinav nuk ka nevojë të gënjejë. Edhe shumë i hapur shumë. Është gjithë terreni, është gjithë kultura, është gjithë mënyra jetesës, është mënyra jetesës që ty të kultivon si individ, aty ku rritesh në atë kulturë që ti ushqesh, ashtu do hesësh. Dhe së fundmi ndoshta edhe për ta mbyllur me batutë, megjithëse mund të jetë një temë tjetër, ne diskutojmë shpesh edhe zakonisht meshkujt i atribuojnë gjithmonë gënjeshtrën femrës dhe femrat gjithmonë thonë që meshkujt janë më mashtrues se femrat. Red, meshkujt apo femrat në eksperiencën tënde gënjejnë rrejnë apo mashtrojnë më tepër? Meshkujt. Meshkujt. Pse? Si e mendon? Mendoj që janë ata më problematik në një marrëdhënie. Se sa femrat? Sa femrat. Femrat janë çikë më stabile. Më të përmbajtur. Zonja Lajla? Kjo varet me karakterin e individit dhe unë nuk mund diferencoja dot në blok meshku apo femra, po nga eksperienca ime, rasti më ekstrem ka qenë ai një femre në tunë Tiranë që më thënë gënjeshtër deri tip dhe karakter banal dhe primitiv në ekstrem. E zot Ilir? Edhe unë them që të dy sekset ka, që nuk fanë për të ndër gënjeshtar, po kam përshtypin që ndoshta nuk e kam të saktë, femrat gënjejnë më shumë për qef, kurse meshkujt kur janë të detyruar. Bo, ky një debat tjetër shumë i hapur i cili do të diskutohet në këtë studio. Kjo është për të parë. Kjo është për të parë dhe është goxha e gjerë, por në minutat e fundit doja t'ju falenderoja. Gatmoj, gatmoj, ka stile Iliri me këtë gjë. Po unë premtoj që ndoshta të tre së bashku në këtë panel edhe unë katër do të diskutojmë sërish këtë temë, se jo për ta mbetur këtu. Faleminderit shumë që ishit me mua sot. Kënaqësi. Të dashur miq, transmetimi i sotshëm nuk ishte një rend, as një gënjeshtër.